Adisi është një fëm duke të ajo është kështë a hollandez. Apo... Për nga eme, në jem duke të kërë është nga Qekia. Edhe e kam datë për natyrën e shumë. Nuk e di, po këto dy vende është aji. O hollandez, o Qek. Aji qitë natyrët nga më të bukrat. Nuk e di sa punëtora është që i qeta për gjëra. Edhe unë i shikoj, edhe i kam shkuj disa herë, që ti nuk di në jem besimtarë, në besën Zotin. Po ti me këtë pamjet, ti të regon madhështin e Zotit, ti të regon bukurin e Zotit, ti të regon fisnikërin e Zotit, ti të regon projektet e bukrat Zotit, që nuk të regon janë ti me këto që ti ke fotografuar e ti nëzjerë këto. Dhe unë e lusë Zotën që ti është edhe besimtar, edhe Zotën më dhe një vetë të shpërblej në pafunësin ty. Po që shë nuk më kanë parësyrë, si më të ishte mali vizë verdhë, vizë kukje, vizë barë, vizë orë. Se unë dhe si mbaj mend të shë vendet, që shësë kam parë, por të habitë, kam thonë. Edhe njeri ju po të mojë, të pikturojë, të bojë, nuk më dhëshbojë datë ashtësit. Si ishe bojë madhë i Zotë. Edhe shkonë njerëzit që turistat që me i parë, edhe u shasisin që e bëshin sa... A të turistat, ua, ua, e bëshin njën i tjetë, ua, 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 i dhëshin njën i tjetët, ua, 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 sa bukur. Ku e shikojë të ti? Kjo ekrani, ke YouTube. Madhëshin e Zotë, pra të thashë. Madhëshin e Zotë. Kërim të aji, të jashtë zakonëshme, të jashtë zakonëshme të Zotit, të jashtë zakonëshme, nuk ka dorë një që mund t'i bëja të gjërë. Po, të mamë hesën në për tokë dhe shkonë bukurinë e mahniqme të madhe të Zotit. Se ka bukurinë, po ka bukurinë të mahniqme që të hapitë, bile-bile, kur nuk ka mund mujtë mendja me logikua të gjërë. Kërë kam parë unë aty, në më habitë. Të të përqenë të etë shtë të thosh? Po. Bila e është dëshirinme, kam që tecën, tecën, tecën për marë në përshkërtirë, e të vdesë ndaj. Mas bimë ma në benditim, së du të bimë ma këtu. Në benditim. Së kam që i vdesë të. Pra të të... Ishala zotë dhe ma pëtësoj dëshirën. Bukë thatë. Taj. Tecë, he, tecë, qi bukë i kore. Pu, ngopë është duke pa bukurit të natyrë. Një njëri që është kurështar të di, aji edhe trunin përdorim edhe fillon studion qjellin, studion tokën, kafshët. Mrekullit që ka kriju i madhë Zotë gjitha, që shikosh, mundësit të ashtë janë të gjitha, që të shosh të mrekullit, të gjithë mrekullit e Zotit, janë mundësit të ashtë. Kër kam hecë atje në marjen e Kaçaniku që kam hecë atje, unë kam njën pa mendë. Kër unë një që kështë, hështë, hecë kështë rëmbullak tjo. Por qërë të shifësha ato pëjmë të bukra, ato kafshë, ato insekte, ato... Qëfa nuk shikoje? Ato zërë shfluturak, qëfa? Ato zona bilbile shtu knu, të citru. Qëfa nuk kam parë? Gjitha këto janë? Mrekullit e Zotit, shpiket e të madhe të Zotit, asë kush mund të boj asë gjë. Po të vështrash, po të rrish natën e të vështrash, ke për pa shumë gjërat bukra. Unë kam pa shumë gjërat bukra kërë kam pa qëllën. Unë kam pa një herë një yje, që ka zbitë që, është e gjatë, u bëhe gjatë e në zbitë që, e tak, unë dalë. A të ku ndalë, unë dalë një këtë gjërë mbulakë. Unë dhe kushe di se që mos është një dritë elektrike. Jo, si ishte, a e tak u fikë. Si ka mundësi, thëshë, që është kjo? Kur pyta që pyta, më thanë, po kanë, tha, yje që fiken për. Pse dhja unë kërë dhja, edhe mësova. Pra, po pe, mrekullit e Zotë, po pre qëllin, se ka bojë madhës Zotë, që nuk ka asë i plasaritje, asë një cent, atë e dhe të bindë se, të të kresësh kësaj, menjës shkretë, e të thurë që,
bëdhë me marina. Po se do edhe medita. Me kulturit e Zotit të atë. I madhe Zot, gjdo krije si e krijoj, i dha vetit që i përkitëshin asë krijese. Njëri u t'i dha së edhe e shë gojë. Kom. Zogu t'i dha kra. Sjep. Miskojnë si dha qek më në pizku në e më në fil djakën. O, Zotë e gjimë këta. Krijesën bukra. O, i madhe Zotë. Së mund t'i boj askush, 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 as një shkencëtar i madhë. E gjenë një mendja. Së mund t'i boj kur, kur. Mm-hmm. Po t'i veshërej miskonë, se vullet këto. Se më e kom pa vetë miskonë, më ka këtë do këtë, në kam leonë. A ka hithë të që ka dashë, në ka hithë, kur ka dashë ka hithë. Mu më ka gjikë dorë, më ka përsëllu, mos në e kom shimë, që e kom la me ujtën, aty me sapu. Pa, shë? Ate se bë miza, miza jonë të të rrasë, aje se bate. A ma më skojë e ba. Pra se cila bën punë e vetë? Punë e vetë. Ate që është sa tu. Bile, bile një këtu e kam. Po më sjetë e këtu, unë s'jam këtu. Kush? I madhë i zatë. Po më sjetë pranë meja. Unë s'jam këtu. Kush jam unë për ty këtu? As kush. I madhë i zatë me ka caktu që unë t'jem këtu. Aji, aji bën këta, aji në ka krigu neve, të gjithë dhe të mirë, kushtu këti vlerën, të madhe të zëtë, mirë, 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 mirë. Mua më mjaftonë Allahu është kuda, aji është pranë në të një ju, kudo që t'jesh, kudo që t'jesh, aji është pranë të je.